tani po ikim tek Ford, sepse makina më e re, Ford Focus ka ardhur dhe kam përshtypjen se fillon nga rajoni dhe kalon më pas në qytetet europiane. Duke qenë se jemi në bashkëpunim me Fordin, kisha dëshirë që ta ndaja me ju të gjithë të eksperiencën e makinës, një ndër makinave më të perfeksionuara të Fordit, edhe që i kishte të gjitha, me sa pash në internet, ishte full option edhe kishte edhe disa teknologji shumë të avancuara. Kështu që mezi po pres të arrim edhe ta shikojmë. Mendoj pse mos bëj dhe unë një test drive me Ecosportin. Sa qef! Mezi po pres që të hypi edhe ta provoj, sepse është një ndër makinat që më ka pëlqyer më shumë tek Fordi, pavarësisht se kanë Fiestën, normalisht edhe Fiesta është super, po faktikisht këtë makinë nuk e kisha parë përpara se të blija Fiestën. Se pak a shumë janë të njëjta çmime, nuk është se kanë ndonjë ndryshim drastik. Okej, impresioni i parë është që nga super gjigande, domethënë mund të flej gjumë këtu, mund të jap makinës ndërkohë që jam në gjumë. Timoni është pak a shumë si Fiestës, është me kamera automatike, ka 2 priza USB-je, super deri tani. Okej. Nga të nisemi. Timoni që nga super i lehtë, një herë më i lehtë se Fiestës time. Dhe pas ka një view, një pamje, fushpamje super gjigande. Wow. Më thënë, shikohet çdo gjë dhe për mua që jam një super xhuxhe. Nuk ka zhurmë, është shumë e rëndësishme, e që nga super komode. Ecosport ka motorin 1.0, harxhon 5.8 litra në 100 km dhe ka super fuqi. Brenda ka një ngjashmëri shumë të madhe me Fiestën time, pavarësisht se është shumë e madhe dhe ka më shumë hapësirë. Dizajni i sediljeve përbëhet nga kamoshi dhe lëkura dhe ka një super qepje të kuqe. Ka shumë hapësirë për të vendosur 2 gota, gjithashtu për të vendosur dhe celularin. Dhe gjithashtu 2 vende USB-je për të lidhur celularin me opsionin CarPlay. Ka 3 nivele automatike të kondicionerit, gjithashtu mund ta lëvizni edhe manualisht. Tek timoni ishte totalisht ndryshe nga Fiesta. Ajo që është shumë e rëndësishme është butoni i limitit, mund ta rregullosh sipas dëshirës. Ka edhe një dizajn shumë ndryshe nga Fiesta. Është me buton starti dhe me kamera automatike. Xhamat janë elektrik të 4-ta, gjithashtu mund të rregullosh në mënyrë elektrike edhe pasqyrat. Mbrapa kishte super hapësirë, edhe siç mund ta shikoni jam shumë komode. Dhe mbrapa ka të njëjtën teksturë dizajni, kamoshin edhe lëkurën. Ka gjithashtu një vend për të karikuar celularin. Tani le të flasim për pjesën më të bukur, bagazhi.
Bagazhi ka një hapje shumë të veçantë, ka super hapësirë brenda, mund të nxjerrë edhe mua brenda. Dhe ka edhe këtë hapjen që është një opsion shumë i mirë për udhëtime të gjata në dy vete.